Ke qenë më parë tek kulltuku psikologut? Pa diskutim. Pa tjetër. Edhe shfrytëzoira se nuk e di sa mund ta kenë bërë tjerë. Shfrytëzoira se meqense edhe pjesa e intervistës quhet kulltuku i psikologut për të thënë që të është fat donjëherë dhe privilegj për fat të keq të kesh një psikolog, të kesh mundësinë aksesin për të bërë një terapi, për të rrëfyer diku tek një specialist flas. Kështu që ne shumë gjëra i themi me hilaritet, i trajtojmë pa humor, po ngelet në thelb një pjesë e rëndësishme, s'dua ta bëj shumë serioze, po është më rëndësi të kuptojmë rolin e psikologut. Ti je edhe me shkollë vetë. Po, kjo është arsyeja pse edhe intervista u ideuar në këtë mënyrë dhe vërtet mua më bëhet shumë qefi se shumë personazhe që janë ulur aty, qoftë personazhe që njerëzve nuk janë merr mendja, më i fundit më kujtohet Ves Kallaku që e kishim para 2 javësh që rrëfeu eksperiencën e tij te psikologu apo DJPM para. Po thuajse kushdo që ka qenë ulur, po, janë treguar shumë të hapur edhe është një mesazh shumë i mirë. Pa diskutim. Po ç'të ka bërë ty që të shkosh te psikologu? Po, mendoj se secili nga ne është bërë për shkuar. Jo, është ideja ti gjithmonë ke nevojë të rrëfesh disa gjëra tek një person i cili e njeh anën shpirtërore, emocionale të një njeriu në rritje sipër. Automatikisht secili prej nesh mund të ketë gjëra që nuk vërtet ke mundësinë t'ia thuash dikujt, motrës, vllajit, prindërve, një shoku apo një shoqe, po është ndryshe kur ti rrëfen te një psikolog i cili t'orienton më mirë se t'orienton ftohtë. Kështu që ndonjëherë kemi nevojë për persona që na trajtojnë ftohtë. Bollmë me këto trajtimet me zjarr.